Atalanta Kërçyku është një figurë e njohur publike shqiptare e cila ka arritur sukses në disa fusha, përfshirë modelingun, arkitekturën dhe moderimin. Me 6 kurora misi kombëtare dhe ndërkombëtare, ajo provoi televizionin edhe si prezantuese duke shkëlqyer dhe aty. Atalanta i drejtohet për herë të parë një media në Kosovë për të folur rreth angazhimeve të saj momentale. Jam përpjekur shumë që të jem larg këtij petku dhe kushdo që më njeh di se sa përpiqem unë që të kaloj. Normalisht dhe unë kam pasur ato çastet e mia në të cilat mund të them që u bëra pjesë e një vorbulle në të cilën edhe unë e kuptova që nuk isha Atalanta e vërtet, në cilën normalisht isha më dedikuar tek paraqitja jashtme sesa tek kontenti që unë po përfaqësoja dhe vitet e fundit kam kaluar në ato që unë jam në të vërtetë kur që kam gjetur dhe rati në stilin tim, ku jam fokusuar dhe në emisione që janë më serioze, pra që janë fix brandim dhe në paraqitje më dinjitoze televizive. Televizioni, siç po më pyesje, është një dashuri e kahershme e imja, një dashuri e cila është një pasion i miksuar me profesion, por mbi të gjitha është një lloj magjie, si në vetëm ekrani dhe kushdo që është në ekran e di se sa është. Thënë troç është një lloj addiction-i që nuk di si ta heqim. Ajo rrëfen se kontaktin me ekranin e pati prej vitit 2015 kur fitoi kurorën e parë të Missit. Kurse gjatë 2020 asaj lulëzoi karriera duke bërë kontratën e parë në Top Channel. Por a mendon ajo se ka ndryshuar televizioni për gjatë këtyre 5 viteve që ishte prezente aty? Kjo është një pyetje shumë e vënd, një pyetje në cilën unë vazhdimisht e diskutoj me persona të cilët e kuptoj që i shqetëson kjo gjë. Kjo pyetje mua personalisht më shqetëson shumë. Televizioni shqiptar më vjen shumë keq të themi që ka kaluar në matë suksesi dhe matësit e suksesit tani më quhen klikimet. Unë do doja shumë që matësit e suksesit të ishin rëndësia që dhe mesazhi që një emision jep, pra jo vetëm mesazhe të tipit se sa shikueshmërinë ka, sepse nuk e di pse, por ne të gjithë po dëndemi drejt fast television. Si fast food është fast televisioni. Unë për sa kohë që të jem në ekrane, besomoni nuk do përlyem kurrë në gjëra të tilla, paktën në produksioni dhe autorsinë tim. Nuk mendoj që momentalisht është dikush në flas nga ana e moderatorëve që nuk do donte të prezantonte Big Brother. Ai është kulmi televiziv që ne shohim për nga audienca dhe për nga dëshira e një moderatori për të prekur maja. Ledion Liço. Është pafurç, por është ikonik. Është ikonik dhe ndoshta mua më ngjall një version të Atalantës që është ajo karizma. Ai ka shumë humor dhe ka dhe sarkazëm dhe di dhe ku të vë diktatin e tij në momentet kur ka nevojë për të. Pra, janë 2-3 cilësi që mua më ngjis me karakterin tim dhe unë e shoh të tillë vetëm tim në të ardhmen. Përpos këtij nga ana nëse më flasë për gjininë e kundërt, është Alketa Besi. Pra, një miks i këtyre dyave, aspiroj të jem dhomë. Dita që do të bëhesh Arbana? Edhe Arbana është, normalisht, por e di pse e them Alketën, se e ka këtë, nëse do një përfaqësues nga të dyja, sepse e ka atë showgirl-ën. Edhe ndoshta nga Bjond Lëku, më ngjall pak Atalantën mua, me faktin dhe larmishmërinë e emisioneve që bën emisione showbizi, është më dedikuar. Edhe Arbana shumë e mirë, nuk e diskutoj, biles të dyja janë pothuajse si motrat njëra tjetrës. Showbizi dhe çdo gjë që ndodh në të nuk ka ashensor, ka gjithmonë shkallë. Dhe janë step by step. Kushdo që ngjitet me ashensor, është si atë meteoro që lëbyn fort dhe pastaj zhduken për një vit. Dhe përgjithsisht personazhe të tilla ne kemi bërë. Statusi im është nuk flas pa avokat. Që do të thotë? Me për telefonin, kërkoj që aty avokat t'i lap steku.
Se ta dini, unë kam 2 telefona dhe një në zyrë 3. Kush i treti? Të fundit ama, jo në bësh. Jo, të fundit, ke këto telefonët se ke i treti e kam të mamit, se kjo është që unë i kam darë. Njëri është personal, tjetëri është i punës sime të arkitekturës, dhe tjetëri është publiku në cilën, atë të arkitekturë në publiku në përfshi për shembull numër gazetares, të televizionit. Këtu ke Albira Zenelin, dhe për posa Albinës, këto dy e kam bërë me pinë, keni personi që më ka marrë shtëpinë, po i mbuloj vetëm me emri, shtëpia whisky, unë kam lënë një shtëpi me qera dhe më ka shkruar që të vish të marrë qera, që t'ja marrë, domethënë do pasurohen. Urojmë që t'ju ketë pëlqyer kjo intervistë nga Super Ambienti, i hotel dhe restorant Vera në Durrës. Deri në një takim të radhës me Atalantën e bukur, ne i dëshirojmë asaj shumë suksesa.